Përmbledhje dobishme historisë së profetit Muhammed alayhiselam dhe virtytet e tij, përkthyer në gjuhën shqipe. Shkroi i varfri për faljen e Zotit të tij, Hitham bin Muhammed Serhan. Përktheu, Unais Sheme. Hyrje. Me emrin e Allahut, të gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimi takon vetëm Allahut. Atë e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. I mbështetemi Allahut të na ruaj nga sherrri vetes son dhe nga të këqijat e punëve tona. Atë që Allahu e udhëzon, nuk ka kush e humb, e atë që e humb, nuk ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut, një e të vetëm, dhe se Muhammedi është robi Allahut dhe i dërguar i tij. O besimtar, keni frikë Allahun me një devotshmëri të vërtet ndaj tij dhe mos disni ndryshe veç se duke qenë musliman. O njerëz, ruaju një Zotit tuaj, i cili ju ka krijuar për një njeriu Ademit, pastaj prej atij krijoi bashkëshorten e tij dhe prej atyre dyve përhapi shumë burra e gra. Ruaju një Allahut, me emrin e të cilit ju kërkon të drejtat e ndërsjellta dhe ruani një lidhje të farefisnore. Allahu është mbikëqyrës mbi ju. O ju që keni besuar, plotësojini detyrimin ndaj Allahut, kijeni frikë atë dhe flisni gjithnjë të vërtetën. Ai do t'ju drejtojë ju tek veprat e mira e të drejta dhe do t'ju falë juve gjunahet tuaja. Kushdo që i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, me të vërtetë që ka arritur fitoren më të madhe. Këto janë disa fjalë përmbledhëse ku çdo kush që ka sadopak si preokupim njohjen e profetit Muhammed alayhiselam është i nevojshëm për to, për ta njohur mësuarit shkrimin edhe udhëzimin e tij. Ibn el-Kaimi, Allahu mëshiroft, thotë: "Përderisa lumturia e robit në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër është e lidhur me udhëzimin e profetit alayhiselam, atëherë del detyrë për çdo kënd që dëshiron të mirën për veten e tij, që dëshiron shpëtimin edhe lumturinë e saj, të njoh, të mësoj për udhëzimin të tij alayhiselam, historisë së tij alayhiselam dhe të gjitha çështjet e tij alayhiselam, ajsa të dalë një herë përgjithmonë nga grupi i paditurve në këtë fushë e të hyjë në grupin e pasuesve dhe palës së tij." Njerëzit në raport me këtë janë ata që kanë pak njohuri, ata që kanë shumë njohuri dhe të privuar që s'kanë njohuri. E gjithë mirësia është në dorën e Allahut, i cili ja jep kujt të dojë. Allahu është dhuruesi i mirësive të pakufishme. Lus Allahun e lartësuar të më dhurojë mua dhe juve dashurinë për profetin e tij alayhiselam dhe bindjen ndaj tij në ato që urdhëron dhe largimin nga ato që ai ka ndaluar. O Allah, lavdëroje Muhammedin dhe familjen e Muhammedit, ashtu siç lavdërove familjen e Ibrahimit, dhe begatoje Muhammedin dhe familjen e Muhammedit, ashtu siç e begatove familjen e Ibrahimit. Me të vërtet, ti je i lavdëruar dhe i lavdishëm. Dhe falimderimet i takojnë vetëm Allahut, Zotit të botëve.